ai shumë, nuk di se ka dhe një shqiptar në Malzi cili ishi i kënaqur me gjendjen aktuale. Nuk më shmare, a ish një sjellje anti-shqiptare cila vazhdon tash 25 vite. Neve populata prej 2001 deri në 2010 na ka ra prej 7% 5%, a ish 26% kur shikon mënyrën kumulative. Nuk e di populli e shef, nuk jem ma numra në shifra as në 2003-shën kem kanë 7%. Në 2011-ën jem 95%. Askush s'ka lënë ndërhesje. Askush s'ka kërkuar llogari për këtë. Këtu numri banorëve shqiptarëve ka me ra 9-15%. Se nuk kish një sej mi kërku qytetarë të dëruar komunën me 97-ën edhe me 2015-ën. Një kja ish problemi, një kja ish inxinjeringu politik cilin e ban DPS-i e na nuk e kuptom. A ish fare thjesht mi kuptu dhe me dhanë me 97-ën ka qenë një konstitucion e popullatës në Malësi, me 2005 një tjetër, me 2015 një tjetër. Deri sa të natë mërisim ta në Amerikë, atjerë ka me qenë vonë, me ju nabë dikush mundësin me qenë komune e pavarur. Se komune e pavarur, pa shqiptar nuk i duhet kërkuj. Një kash. Se nuk është një soj si sot, si në lëtë e 5-ën për shemullu, se në lëtë e 6-ën, kur... Po, çdo gjë ka ndryshuar. Sparet ka ndryshuar demografia e popullsisë. Ktu ke për shembull një pakicë tjetër që ka ardhur në tre vende të Malësisë, është pakica etnike bosniake. Nuk është një soj si sot me pas komunën Malësia si me pas 90 po them 98. 97 tëna. Pse? Se numri i shqiptarëve sot është i ulur. Dhe synimi është se tulet Po, kjo është ajo politika anti-shqiptare që ky pushtet e ka projektua, e ka zhvillua liberatorët e vetë që ti nëzirë ato instrument që të venë zbatim. Edhe kush i zhvillua instrumentet e pushtetit për me unë zbatim këtë politika anti-shqiptare? Partit politike. Partit politike janë kënë instrumentat pushtetit për me unë zbatim këtë politikë diskriminuese, asimiluese ndaj shqiptarëve të Malësisë. Partitë politike shqiptare? Absolutisht po. Absolutisht po. Partitë politike shqiptare janë instrumentat pushtetit për me vunë zbatim politikën diskriminuese ndaj shqiptarëve të Malësisë. Për me asimiluaj sa ma pa shqiptarët të Malësisë. Ata do dëshmojt shumë shpejt. Do ketë arrestime të reja. Do ketë arrestime të reja. Janë nënshkrua me miliona euro projekt bugjetet për komunën e Malësisë. Logaritet prej 2006-ës t'jen vjell ma shumë se 10 milion euro nga bugjeti i Malësisë. Dikush ka mu dash me mbaj përgjegjësi. Dikush ka mu dash me mbaj përgjegjësi për këta. Po sa qërisht për këta. Pse? Ku janë paret e Malësisë? Nuk mashtrimi Partisë Demokratike Socialistet me Komunë Tuzit ish një nërë mashtrimet historike, a ish një nërë mashtrimet matë. Une do të marë masa mi që në gjyqin kushtetut, se atë që kanë ba ata ishë jashtë kushtetute. Nuk mu... Dhe Partia Demokratike një 25 vjetë e marë me rejna në fund, prunë vendimin pa Partitë Nacionale Shqiptare, me Partinë Bosnjake edhe me Socialdemokratë prunë vendimin për Komunë Tuzit. Pa ishë marë. A ishë marë të me ju, a në shkollu juve. Unë të është dalë mbrojtjet juve. Si gjithmonë ju mbrojnë, edhe sonë të ju mbrojnë. Nuk ka Komunë Tuzit. Tuzi nuk ka komunë. Komuna është e Malësisë me qendër Tuzin. Kjo është qesharake. Se kjo tregon pa vetdije, do më të mungesë kapacitetesh për me zgjidhë problemin. Këta vetë thonë që duhet mjallon komunën Tuzi, duhet mjallon. Tuzi është i vogël shumë. Shumë pak metra katror ka. Tuzi është ajo qendër aty, që e keni parasysh. Ajo është Tuzi. Por shtroj pyetje nu. Në vitet 25, 26, 27, Gruda ka pas komunë, Triesh i Hoti, po a do një me i lënë jashtë këto vise? Kjo marveshje që i ka kënë tash, nuk e ka para pa të në teritorin e komunë në smrenë. A Liqeneri Kavecit jo, Koshticën jo, Koritën jo, pjesë Rakicit jo, Vrelajt jo, Liqenin e Shkodrës jo, plantacionet jo, pa diqë do me thonë me i hupë 70% plantacionet që janë në teritorit Malësisë.
Çka duam me i lyp, çka duam me i than na ma popullit e me i kërkua popullit kur ti hupim këto që i kem. Këta politikan na kanë qua aty ku me i hupe lë këto që i kem tonat që s'jan definua hala se ku i kanë me i tahua. Njajtët gjana për çka luftohet, çështjet e shqiptarëve janë të njajta, 5 çështje janë si në smundën të 25 vjetë mu zhjetë, 5 çështje nuk mundën mu zhjetë, mu njëna gjys ish zhjetë me komunën të usit, gjys pi 5, dhe me thanë. A di shdo të thot një njeri 60 vjeç jeton me frikë për ditë, se thot po më banë në i zhjanë kështet, po më banë në i zhjanë këpushtet. Këta nuk duhet me tolerua të ndërruat të leshikuas. Kjo është e pa tolerueshme për gjeneratat e reja me ra pre e frikës pushtetit shtetërorë. Kjo është e pa tolerueshme. Kjo duhet ndryshua. E kjo nuk mundet mu ndryshua me këta njerëz që e kem se 25 vjetë. Janë bën multimiliarder. Na kem organizata ndërkomtare që kryeministrin ton aktual të malit zi e kanë shpallë si krye kriminel botëror. A shumë e thjesht. Ata vetë na pasim i lohë na për ditë. Na ka ra numri i përqindjes nivel shtetit. Na jem për ditë më apakën këtë vend. Unë të rinë të kur i takojmë thonë, duen të ikim në Shqipëri, duen të ikim në Kosovë, duen të ikim në Amerikë, punojmë, në Gjermani. Këtu s'ka punë, thotë. Nuk ka perspektivë. Kjo është e rëndë. A shumë e rëndë, janë fëmija tuaj të ndërruar të leshikuas. Janë fëmija tuaj që kërkojnë të largohen nga këtë vend. Po duhet të dalim për Zotë, duhet të imbrojmë këta, nuk mund të largohen, është vendi juaj këtë. As kush nuk do kujdeset për vendin, për këtë vend, në qofë se nas kujdes në për ta. Shpërngullem, dheri sa na flasim, ja kështu, ja komune, ja komuna, tu s'ka me pas ma, as kush me nëjnë komun, as në komun Tuzit, as në komun Tulqinit, as në Plavës Guzi, nuk ka me pas ma se njesh shpërngullem, për ne nuk ka hapsir, nuk ja tok, nuk lep hapsir për ne. Drejt ta ma shumë, unë më nëjnë se aja duke se ish drejt ma shumë e ish drejt ma pak. Aja duket se ish drejt ma shumë, ata kanë shit në opinion, dhe me thanë, DPS-i e ka shit në opinion se keni me pas drejta ma shumë, ju jeni ma të mirë se tjertë, e ju kanë nap drejta ma pak. Për një atë unë e thamë, në dyta gja, unë e mundohem si në politikë me pas parimet. Atë drejtë si e kërkejmë për vejdi, kam qef me anap edhe tjetër kujtë. Nuk menoj se duhet me bas shtetë, ku dikush duhet me pas ma pak jo ma shumë drejta. Gjithë duhen me pas njajtët. Qa ka qenë qëndrimi jem? Qëndrimi jem ka qenë si me pas qytetarët e Malsis që njajtën drejt, as ma pak, as ma shumë, cilët e kanë pas qytetarët e Gucis edhe qytetarët e Petnicës. Se nuk kanë të drejta ma pak? Kja drejt ish anashkalu, edhe ish ba një eksperiment politik, edhe mu nuk më përqen, nuk kam qef as parimisht, as politikisht, si me ba dikush eksperimente vetëm kur janë shqiptarët me pytje. Kur janë tjertë në pytje, nuk ka nevoj për eksperimente, kur ka janë shqiptartë në pytje, atjerë nuk mundet mu badi qka qka ishtë me lidhën me kushtetut, pa duhet me gjithë një eksperiment si tanë me qenë knaqër. Pse e kanë shti edhe Golubovcin lidhje me qështjën e Tuzit? Qështjë e Tuzit, qështjë e politikë 25 vite. Qka ka një lidhje qytetarët e Marsis me qytetarët e Golubovcit? Të shëtët Golubovcit, për shkak se duhet Tuzi, duhet edhe Golubovci mu ba komunë urbane. Ta manipulime dhe ta mashtrime. E ish njësej si mi pas mas gjame diçka ma shumë. E s'munden i muavit. Mritni deri ke gjama, e shifni se ish ma shumë, e nuk munden i me avit. E dera me hy ish nan tjetër. E me than, fare thjesht, nuk kam... Kje ish komun me parametra ekonomike shumë ma të mirë se Petnica dhe Gucia. Shumë, ish komun, kishte qenë komun kufitare. Me tranzit teshëve. Dhe me thanë, jasi Ulqini vetëm për turista dhe për makina dhe për njështë. Dhe me thanë, me tranzit me malë, edhe ishtë shumë ma pasun, me teritori jash zakonisht mirë, edhe ka pas mundësi si të marë përgjësim për vetë vedi. Pse se kanë fitu, a ishtë qështje politike? Na jem dëshmitar që na s'kem drejt as Tiranën me akuzua ma qësë në animonë. Na nuk kem drejt legjitime me akuzua se me i kërkua Tiranës ose Prishtinës me nënimua. Ata duhet me i basë, ata e kanë detyrim kushtetues, e le i bajnë, po ata s'kanë me kanë e bajnë. Nuk kanë me kanë e bajnë. Pse, i bjenë se gjithë qka këtu në regullë. Keni, s'ka deputet që janë kohët për në i zhamë. Mendoj se fajtori janë partijë politike, përse... Po, unë e thashe edhe ma përpara. Shqipëria mendoj se kemi një gjendje të mirë.
Jo, Shqipnia absolutisht nuk, politika zyrtare e Shqipërisë nuk ka menduar kurrë se ne kemi sendin e mirë këtu. Kurrë. Por ata thonë se me kanë të punojmë na kur askush nga deputetët nuk ankohet. Ata shkojnë e bajnë takime me kryeministrin Rama ose me presidentin ose me ndonin nga zyrtarët e lartë, me ambasadorin e Shqipërisë në Malzi. E dini se ata nuk i dërgojnë asnjë dokument. Unë kam qenë aty në Tryez me ambasador, me ambasadorin e Shqipërisë, me përfaqësues të lartë zyrtar të shtetit të Shqipërisë, kur ata thonë se ne janë tonë dakord se kjo është kështu, por nga përfaqësuesit politik nuk kemi asnjë lloj ankese për këtë çështje. Atë na përse i kemi na përfaqësuesit politik? Përse rrinë ato institucione? Na, jo vetëm Malësisë, po gjithë shqiptarëve në Malëzi. Plave Agusia është asimiluar pothuajse plotësisht. Po ashtu ti vari. Po kjo është skandaloze, vendi që ka histori, dokumentat të ndryshme arkivore të Vatikanit, të Romës, të Vienës, për ti varin flitet. Mas paktit sot flitet për ti varit. Mas paktit sot. As kush se flet, a keni ndëzhu në i politikan shqiptar në i herë e tu fol për ti varin ose për qenështin e shqiptar në Malzin parlament? Ma shumit që kem dëzhua prej ty në është se ma ke zonë ka rigen e s'po malëshon mua. Po kjo është tragikomedia e përfaqësues e politik shqiptarë në Malzi, se nuk kanë patur vizion qartë, nuk kanë hyrë asnjëherë me qëllimin për me ndryshua situatën, por vetëm se si me depërtu ata në pushtet. Për shembull, na jem dëshmitarë që në këtë vend s'ka asnjë lloj perspektive, në këtë vend nuk është. Nuk e ke asnjë fabrikë të ndërtuame që 25 vjet. Si do punësohen qytetarët? Ku do punësohen qytetarët? Ulqinin po e shkatrojnë. Ne kemi, ja për shemë, Ulqini, para vitit 2010, po zgaboj, kanë qenë disa shkencëtarë nga Kroacia që i kanë bërë një studim rërës Ulqinit. Edhe kanë zbuluar se rëra e Ulqinit posedon jodu. Se jodin është shumë i shëndeshëm për trupin e njeriut. Imaginoni plazhi i Mall Ulqinit se çfarë pasurie natyrore ka. Po e kanë shkatruar, plotësisht e kanë shkatruar. Nga Ulqini, që ishte qyteti më i zhvilluar bregdetar i Malit Zi, ndër jo shekuj, po në mileniume, për 2000 vjet, se për 2000 vjet historia e Ulqinit tregon se si janë zhvilluar marrëdhëniet ekonomike për me Romakt, me domethënë Ilir që i kanë bërë, deri ndihmë shkatruar komplet. Pse? Është spostua monopoli i pushtetit nga gjitha viset në Bukur. Me mendoni se bëhet qëllimisht shërbise shqiptare të le? Plotësisht, absolutisht po. Absolutisht bëhet qëllimisht. Kanë shkatruar gjithë hotelierinë në Ulqinë që ka kanë. Sot nuk punojnë gjysma atyre hoteleve që kanë qenë manë zanë gjithë malin e zi. Shiko Valdanosin pronat se që ka po i bëhet tokës matë malën malzi me ullini. Dhe më thonë, kjo të regonë që partit politike nuk kanë arritur të zilin asë një qështje themelore për shqiptarët në Malzi. Imagino kur shqiptarët, përfaqësuesit shqiptarë, vrapojnë me mbështet Gjukanovicin, me mbështet qeverinë e ti, pa kushte, edhe ai ende nuk pak ishte kërkuar këtë gjë. Ai as DPS-i vetë nuk është kanë i sigurt për mbështetjen që kanë me pas, ndërkohë që kanë pas përfaqësues politik shqiptar që kanë dalë në mbrojtje DPS-s. Imagjino për shembull, unë i kam shkruar tjetër, e lëpike e tretë ishte qeveria e re të ketë ministra shqiptare. Pse çka do të thon, hajtë se po zëm shembull qeveria e re ka me pas 7 ministra shqiptare. S'ka me pas asni, vetëm po e marrim si shembull. I ka 7, çka kanë me zgjell për 5 muaj janë zgjellit. A është sa kërkesa absurde janë. Këtu tregohet se s'ka njohuri. Nuk kanë asnjë lloj vizioni se me ata çfarë flasin, çfarë pasoja shmojn me sjell. Një lami, a ka një sektor, a ka një gjë, cilën e ka çështja shqiptarëve në Malin e Zi, cilën e ka respektu qeveria Malin e Zi, e tash ju ka ardhur mend me kërku ministrin. Po edhe me ju nap ministrin. A menoni se për 6 muaj mundet dhe një çështje mund zgjedh?
A më noni se dhe një qeshtje mundet më gjithë për 6 muaj edhe me junap edhe 5 ministre. Unë as edhe një arsye të vetme nuk e gjej që këtë qeveri duhet me përkra. As një arsye të vetme nuk e gjej. Për çka ka bo në të mirë që shqiptarve në malëzi këtë qeveri? Nuk ne ka dhënë komunën që 25 vjetë malësia nuk e ka vesë qeverisën lokale. Nuk i ka këthue pronat. Nuk e ka ndërtua një autostradë. Nuk ka rrugën malësi që s'ka grupa. E leje që në për viset ndryshme të malësis nuk ka uj me pi. E ju është ihni verës se që ka bëhet. Të ulqinin. Ti në ulqinin verë nuk mund është me shkua. Pse ka trafik, nuk ka rrugë ndërtuame, është shkatrua hotelieria, është plaçkit këj vend. E pose qërisht e theksojnë si shqiptar në Maltezi. Pose qërisht e theksojnë si shqiptar në Maltezi nuk kam gjithë asnjë arsye edhe asnjë argument cili mundet të thaje se kja qeveri ish dashme mbi e tu. Edhe kena shkollimin matë mirë se e kena pas para 3 vite, asnjë drejt ma shumë se kena pas para 3 vite, nuk kena komunën e Tuzit, se tjera ja kena përkrahjen e të ka qenë forca, shumë bukur e kanë ba tregtin për vendet vetë partia Boshnjake edhe partia Kroatve, vetëm shqiptarët nuk munden me marë pjesë. Edhe... Jo, qytetarë duhen djenë barabartë, nuk kërkoj diçka ma shumë se gjithë popujt, gjithë pakica tira në malëzi, por kërkoj me më dhënë ata që ka muam të konë, me kushtetut edhe instrumenta ndërkomtarë, juridikë. Kaq, a shumë e thjeshtë. Na nuk po kërkojmë asë gjanë speciale, asë nuk po kërkojmë luft, asë nuk po kërkojmë asë gjanë, por ata që ka në atakon, edhe është elementare, është e domos doshme për qenjen tonë në këtë shtetë. Na nuk mujmë me egzistuan këtë shtetën që ofse nuk në inapin ata që ka në atakon ne. Në këtë vend nuk gjenë asë një loj perspektive, e si unë janë me mirat e tjerë, ti është e thjesht, ullë një në kafe, rinin në një tryës medikan, pyeteni, asë njës ka me thonë se jam i knaqën me situatën këtu. Sta që thonë që shiko se na kemi rishikua pavarësin e Kosovë, se këto janë absolutisht 100% pavërteta. Ky pushtet që janë është sot, duhet me edit ju, ky pushtet të ndëruar të leshikuas, kur nuk e kishte pranua Kosovën, mos t'ja kishte imponu Amerika. Po në qofë se këtë shtet e ka ndërtu Amerika, i bjenë që si lido pushtet që t'vinë ta, Kosova është qështje pa diskutuash me njohje. Për ata po thomë që... Kjo vetëm për hyrin e sajnë në NATO? Janë themelua për gjoja me themelua komunën e malësisë. Çdo program politik, çdo platformë që ata e kanë zirë, kanë thonë që qëllimi ju në final është me themelua komunën e malësisë, me drejtat plota, si gjitha komunat tjera në malëzijë. Ata për mbi këtë kanë shkua e shkruajnë letër, harto marrëveshje që jo komunë në malësis, po komunë nën komunën e kryesytetit. Do me tho kanë devijuan nga qëllimi kryesor për cilin zoja ata kanë marrë votat në 2006.